Për shëndetje, miq. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim perime me peshk koce në tavë. Është një recetë e thjeshtë dhe e shëndetshme. Pasi të gjitha perimet edhe peshku do kalojnë në tavë pa u skuqur asnjë gjë. 15 minutat e para të pjekjes do t'i lëmë me letër alumini dhe përgati 40 minuta gjithsej tava piqet. Fillojmë me përgatitjen. Fillimisht do marinojmë peshkun. Peshkun e kemi larë, e kemi pastruar. Sigurisht e kemi prerë edhe në këtë mënyrë. E marinojmë. Pak krip. I grim pak piper të zi. I shtrydhim pak limon. Shtojmë një lugë me kaperi. I luajmë pak me mustard. Shtojmë pak vaj ulliri. Dhe e lëm të pushoj për 20 minuta. Ndërkohë që peshku është në fund të marinimit, ne merremi me prerjen e perimeve. Do përdorim një karot. Kemi një spec të kuq. Një qep. Patate, kjo varet edhe nga madhësia e patateve. Një limon. Dhe lëngun e limonit të bashkoj me perime. Kemi 2-3 gjethe selinoje, do t'i grim edhe gjethet edhe pak nga kërceli. Kemi gati gjysmë filxhani çaj me bizele. I shpërndajmë dhe bizelet gjithandej. 6-7 kokra domate pomodorini. Shtojmë në perime një lugë çaj me kripë. Grim pak piper. I shtojmë vaj ulliri. I përzijmë perimet. Ndërkohë edhe peshku është marinuar.
e luim pak në galet që mos na shpërbëhet gjatë pjekjes. Mundet edhe ta skuqim, por për ta bërë më të shëndetshme, unë thjesht do ta luaj në galet. Shtojmë edhe lëngun e marinimit, natyrisht edhe kaperin. Shumë pak vaj ulliri. Dhe tava është direkt për në pjekje. 15 minutat e para do t'a lëmë me letër alumini dhe më pas do t'ja eqim. E vendosim në furrë në temperaturën 200 gradë. E lam tavën të piqej për 40 minuta, 15 minutat e para e lam me letër alumini, ndërsa minutat e tjera në vazhdim, i hoqëm letrën dhe i lam që perimet të thekriseshin, sikurisht edhe peshku. Duke e lyer me galet, peshku e ruan formën, është tava me peshkë nga ato gatime që duhet konsumuar, sepse jo vetëm e shishme, por dhe shëndetshme. Këtu receta jon përfundon. Të dashur miq, receta e ditës së sotme përfundoi. Është një tavë e thjeshtë dhe e shëndetshme njëkohësisht. Faleminderit që më ndiqni.